Asta mă se merg, aici. Blokonë vllokët. As kompetencë. Partik Prishtina në rrugë me si markerat. Jo, ai në ndan rrugë me markerat. Ja, nuk ka parking. Aja nuk ka parking. Ta është dënimi, ma mirë paguim dënimin te policia 40 euro, se sa Prishtina parking dënim ja shleshëm 20 euro. Jam këtu në një lagje të Dardanis, ku Prishtina parking ka vendosë që mi bloku kerët të cilat janë anash të parkume, edhe pse shenjat ku kerët janë të parkume nuk kanë shenjëzim ashtu si i kanë edhe këto tjerat, vend parkimet. Kjo gjë i ka bo qytetarët e kësaj lagje që me u acaru edhe me umbledh, me protestu, zbashu njani me tjetrin, edhe po kërkojnë që drejtësi një farë mënyre prej Prishtina Parking, pasi që si pas tyre ata nuk kanë të drejtë mi bloku veturat të cilat janë të parkuara në pjesët të cilat nuk kanë shenjëzim. Ara me upon ato, ti du të posë vendimin, që ku janë vijat parkingo, ama vendimin që edhe që ti ne e kemi bo vijat edhe bo parking. Këtu nuk më është me bo parking të shkut kollet banesa, ka motor gjarë fiksi. Në rrugë janë. A në rrënë rrugë, kjerët në rrugë. A është kompetencë. Parking Prishtina në rrugë, në si marë kjerët, në është edhe jene. Edhe jene, vëllohaj. Edhe në rrugë, a? Si në do në... Jo, a jene edhe në rrugë, në marë kjerët. Që është parking? Ja, nuk ka parking. Aja nuk ka parking. Parking, nuk ka rrejtë. E që se kollet që ke banesë qëtë, a ka drejtë parking më parku kjerët? Qëtë? Për punë? Ko drejt, ishë mu parkin. Po nësë është parking i parregull, nështë është policia për më marrë me atë qështë. Po nështë të abeti, po. Parking i parregull është policia. Jo dhe... Ndërume, të thamë që për zdo të shanë, në kemi zyre. Po anë edhe po dhe që të sa nuk ka të drejt, është ko kemi e thamë, nuk kompetencë, se po ne drejtoj neve kamerën. Po ju keni bloku, e. Ju keni bloku kerat. Ju duhet me pas vendime që duhet me bloku Prishtina parking, ne e punëtor të Prishtina parking. Na nuk jena me juve kur gjë, të në kuptë, na hiq absolutikisht bëllë dhe kafe të qasë, nuk jena kur gjë. Na vesh përdojnë në vendim për i teje që ki drejt me bloku që kënena e kjerët. Në kam këta vendim e zhëma. Po kjo po thëtë kena drejt. Po na spëshojnë ma të farë vendime. Na e kena bo kjo që një vjetë, e pëse s'kini pas që një vjetë drejt që kënena me bloku kjerët, që një vjetë që këni morë, s'këni pas drejt që këni bloku kjerët, veç që kënena e këni bloku e. Si to përgjidhë të thasht të smunë dhe më të dhonë unë. Po ti ki bloku kjerën? Ti du të mordi pregatit për ati jetë. Me vërtetim, po dhe po ishtë du të mordi pregatit me vërtetim me ketë. Edhe me lajmru banort. Na nuk jena kundur. Bën e parking Prishtine, lajmruj pëntu banort edhe bën i vijat. Edhe jena okej. Prishtina parking s'ko drejt. Edhe policit që kënë nuk e dite këto. Na nuk jena kundur. As kundur te e. Edhe kafe shkojnë apina. Heqë shkur që sena, heqë vish po morëm. Që është me zgjedhë si të problem, që është e pa drejt për banorë. Të thash për me zgjedhë, që është fillim të thash, për me zgjedhë problemi, duhet me anidoll që to. Që është të shkoni të zyrë të Prishtina Parking edhe kërkoni të drejtët e juve, kërkoni zgjidhin e juve. Na e na konë, edhe kina kjerët e pagume, 7 erë mujë, edhe ka thonë kënina jo, se kënina e rrugë, edhe ta na kanë thonë, rrugë është që kënina i, ka dhe të banesa nuk ka e. Zjarë fiksa. Kjerët janë nëllë, policia mëndët, ama parking Prishtina së mëndët mi blokue. Edhe që këni bo, tri kjerë janë blokue, katra, 5 dhejtë janë pa blokue. Unë e kam një pyetje për Prishtina parkingun. A kanë drejt me gjobit, me bloku kjerën, jashtë vijav ku nuk janë parkingu? Që është kjerë i parkun kesh? Që është kjerë i parkun kesh? A ka drejt Prishtina parking, a ka drejt policia? Momentalisht i kemi edhe disa pjesëtarë të policisë Kosovës, cilët janë të e mbajt rendin në mënyrë që mësë me eskajlu situata diçka prej anës banorve. Edhe veç këshyre që kanë bo, veç tri kjere i kanë parku. Qyre, a 30 kjere janë, veç sa me bo halakoma ta vetë, tri kjere. As ka vija, as ka kushë. Veç tri kjere i kanë parku, 4, a ketë është tjede, deri në fund. Dhe me thonë, ku nuk ka vija, ju kanë bloku kjere? Jënë bloku kjere, po. I ka parku Prishtina, jo policia. Jo policia, më dërmorja Prishtina parkimi. Pa na i farë vendimi, pa na i farë marveshe me këshillin banjesor. Edhe tash na i nam ledhen këtu, po presim e ordi kush në pej përgjitës apo se menagjera të Prishtina. A i kini parku gjithmonë kjerë qëtë dhe a kini pasë? Gjithmonë, gjithmonë jenë parku edhe kënejnaj. Këta nuk e di me qëfar drejtë, me qëfar ma... Nuk ka rrugë që pëngon të shka, jenë s'ka ju se këtë jenë kujqim e zvetë, dhe me thonë nuk ka që pëngon. Pas pari këna posë ku jemi me shërbim e të këtë e në vidumë, që tu o konë garajë. Ta me këna qitë që këne nej. A ju ka ndonë ma herët mi parku kjerët qëta po jo? I ka ndonë pa pak, se i në zënë ke këne i bolë. Fala, jeni të e mush në farë peticioni dhe shka? Unë jem të një mush shillit banorëve, dhe më thonë të hymjes atje dhe atje. Hymjes para dhe dytës, për me bo
dokumentim të jashtëligjshmëri se ka bo Prishtina parking. Këto janë edhe policia prezent, policia janë për mës me eskalu situata, mirë po juridikisht nuk janë të ditë me vepru, dhe më thonë, as policia, as Prishtina parking nuk po përzigjet juridikisht, se lypa marveshën me këshillin e panurëve si pas regulohet së Prishtina parking, nuk ka marveshë as për këtë pjesën kënej, dhe më thonë që është pa via, as për këtë pjesën kënej që është me via. Apo dhjetë sa është dënimi në qose vesh? Nuk ka më rëndësi sa është dënimi, nuk ka më rëndësi sa është dënimi, ma mirë paguim dënimin të policia 40 euro, se sa Prishtina parking dënim jashtë leshëm 20 euro. Dhe më thonë, këtë banorë të kanë që të mendim. Lishmërinë në aty lypë, lishmërinë nuk ka. Veç janë ato duke dokumentu, kur janë nesëm e dokumentu, këta janë nesëm u atësaru e thërën në një patrol tjetër. Tu e dokumentu, janë nesëm, nuk janë nesëm, me vepru krymë vetë. A ka ardi kush për Prishtina parking këtu? Këtu është, po thashem për gjesënë.